Ministri e Financave nuk po arrin të siguroj mjetet për t'i paguar pensionet për veteranët e luftës. Këtë e bëri të ditur sot Ministri e Financave Abdullah Hoti gjatë një konference të mbajtur në doganat e Kosovës. Hoti me këtë rast dha një lajm të hidhur për të gjithë veteranët, duke thënë se numri i tyre po shtohet dita ditës dhe se shuma totale e destinuar për pensione nuk po lejohet nga fondi monetar ndërkombëtar. Nuk janë siguruar mjetet për veteranët, numri i tyre dita ditës po shtohet. Çështja e pagesës për veteranët është lidhur me fondin monetar FMN. Është rëndësishme që ne të gjejmë një zgjidhje sa më parë, por tani për tani nuk ka mjete. Jan vetëm 25 milion euro, pra nuk ka më shumë, ka thënë Hoti. Çështja e pensioneve për veteranët e luftës është ngritur si çështje edhe më parë nga FMN-ja, të cilët kanë sugjeruar qeverinë e Kosovës që ta ulë numrin e pensioneve, pasi që numri aktual i veteranëve paraqitet ngarkesë për buxhetin në vend. Menjëherë pas deklarimit të sotëm të Ministrit të Financave Abdullah Hoti se nuk ka buxhet për pensionet e veteranëve të luftës UÇK-s, kanë reaguar përfaqësuesit e organizatave të luftës. Smail Elezaj nga Organizata e Veteranëve të Luftës ka thënë se qeveria duhet ta përmbushë detyrimin që i ka ndaj veteranëve. Qeveria duhet ta përmbushë detyrimin që i ka ndaj veteranëve dhe nuk mund të bëhen kurfar manipulime me pensionet e tyre, pasi kjo nuk mund të ndryshohet përmes deklaratave të ndryshme, tha Elezaj, kurse kryetari Këshillit për mbrojtjen e veteranëve të UÇK-s Xhevdet Qeriçi ka deklaruar se në asnjë mënyrë nuk do të lejohet që pensionet e veteranëve të pësojnë ndryshime.